بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كالوي كو كالوي كو باك ما شمبو إن شاء الله في تويم سوا dhe i pastrojmë mendimet. Një temë sotit, sikur se me pas ditë që kena me zhvillu këtë debat, unë e kom paramendu shumë maherët. E kom përgatit një pjesë të shkort rrëth pastrimit të zemrës edhe të gjuhës. Qysh me qenë zemra e pastër, qka është me pas zemrën e pastër edhe gjuhën e pastër. Këta e kom përzgjedhë si pjesë të parë dersit sotëm, ndërsa si pjesë dersit sotëm nëse kemi kohë, edhe disa këshilla që kanë të bëjnë me kujdesin e njeriut që duhet me pas ndaj veprimeve të veta. Kujdesin e njeriut që duhet me pas ndaj veprimeve të veta. Janë pastrimi, pastërtia e zemrës, qeltërsia e zemrës, edhe e gjuhës, janë dy prej cilësive shumë të rëndësishme mes të cilave besimtari e paraqet e shfaq besimin e vet, imanin e vet, apo e shfaq besimin e vet, e shfaq çfarë Islami ka të mirë, çfarë Islami ka të mirë, çfarë Islami ai praktikon, edhe tregon moralin, shkallën e moralit vet, cilën e ka arritë. Dhe më thonë, pastërtia e zemrës edhe pastërtia e gjuhës na japin ndikojnë të kënjeriun tre orientime, apo janë si rezultat i tri gjanave: si rezultat i imanit pastër, si rezultat i moralit mirë, edhe si rezultat i praktikimit të Islamit të pastër që është të praktikuaj. A është e kjartë, Islami i pastër edhe imani i madh. Apo, jënë dy gjana ndryshe njëra me tjetërën. Për me pas, kur njëri e ka zemrën e pastër, nuk ka zilin ndaj dikujt, nuk ka inatin ndaj dikujt, nuk ja mendon të keqen dikujna, nuk ka mlef për njerëzit e tjerë, valla jam i mlefosun qatë njeri, apo? Nuk jam i mlefosun, von, për me pas njeriu, nuk duhet me pas zili, nuk duhet me pas inati, nuk duhet me pas mlef ndaj besimtarit. I ka këto, apo nuk i ka këto cilësi, apo nuk i ka, pa dyshim se ndikojnë, edhe kjo është qështje e veprave të zemrës, apo inati, zilija, mlefi, këtë këto janë qështje e veprat zemrës. Apo, cilat njeriu ka mundësi me imshef, ka mundësi me imshef edhe mos mi shfaq. Mirë po dasht e pa dasht, ndikojnë tek gjuha e njerit. Ndikojnë tek gjuha e njerit. Kur njeriu me ndonë për dikan keq, ka me folja dhe keq. Kur njeriu ka zili dikan, apo, ka me shfaq ato herdo kurdo me gojnë. Kur njeriu është i mlefosën dikan, ka me dalë nashta nesër dhe ka me fy, apo me përgoju, apo mi ahungër hakim, do të tëtë me folë për ata qka aj nuk e meriton me folë. Do të tëtë pastërtia e zemrës apo flitsia e zemrës ndikon, është në relacion shumë të drejt me kam vlazni, me pastërtin e gjuhës apo me të flitsin e gjuhës, me të shprehurit e keqë të gjuhës. Mon, janë dy gjanat ndërlidhura njëna me tjetërën. Nuk ka mundësi njeriu me pas gjuhën e keqe, me shah, me fy, sa të muin. Nuk ka mundësi njeriu me përgoju, sa të muin. Edhe me thonë se une e kom imanin e pastër, une e kom imanin e madhë, apo unë jëmë të po punë të mira. Nuk ka mundësi. Këto janë do dy gjanat që janë në relacion të plot drejt njëna me tjetërën. Allahu i lavdëron, i ka lavdru ata të cilët e kanë zemrën e pastër edhe gjuhën e pastër, me një ajet kuranor.
Edhe çka ka thon, walladhina ja'u min ba'dihim wa qalu yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina. Ata të cilët ka thon vin pas tyre, është fjala pas sahabeve, pas gjeneratave të mira. Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Thojnë, o Zot, falna neve, edhe falit gjitha ta besimtar, cilët na kanë parakalu, neve me iman, kanë qenë muslimon edhe për para neve. Wa la të gjal fi kulubina ghillen lilladhina amenu. Edhe thot, që kjo pjesë tjetër e këti ajeti kuranor, thot, wa la të gjal fi kulubina ghillen lilladhina amenu. Edhe mos na le, as një pik zilije, të keqe ndaj atyre të cilët kanë besuar. Mos lali të keqen zemër neve. Mon Allahu i ka lavdru, kanë i pas ka lavdru? Nuk i ka lavdru ata të cilët thojnë vetëm që ta më shirë e o Zot. Nuk i ka lavdru ata të cilët thotë vallahi që ta pëqat i reshti, deri atje nuk vynë kur gjo, s'është kur gjo puna atyne. Nuk i ka lavdru këta. Allahu thotë, çka? Allahu thotë, وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ وَقَالُوا وَيَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا. Ata të cilët kanë ardhur për pas gjeneratave të mira, pas sahabeve, pas tabinëve, po dhe vetë tabinët, thojnë për besimtarët e mahershëm, thojnë për besimtarët e tjerë. رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا. Do të lutën për besimtarët e tjerë. E nuk thojnë Allah jam i marroft, as nuk thojnë Allah ja thirr çafën, po lutën për ta. يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ. Thojnë, o Zot, falna neve, edhe falit gjithë ata të cilët na kanë parakalu me iman, janë edhe për para neve me iman. Që kjo është prej cilësive të besimtarëve të mirë. Prej këty ajeti, i nxjerrmi këto dy cilësi, këto dy shkaqe kryesore, këto dy cilësi të mira që thamë, i ka besimtari i mirë. Njëra për tyne ke zemra e pastër edhe gjuha e pastër. Apo, qysh i nxjerrni prej ajetit kuranor këto dy gjana? Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Do thot kur Allahu tregon se këta besimtarët lutën për besimtarët e tjerë, i thojnë o Zot fal na neve dhe besimtarët e tjerë. Kjo çka aludon? Aludon se gjuha e tyne është e pastër. Nuk mallkojnë, po lutën për të mirë të tjerëve. Nuk thojnë Allah marroje, Allah shkatërroje, po thojnë o Zot udhëzoje, apo o Zot mëshiroje. Kjo është imani cilin besimtari duhet me e shpreh, jo vetëm me e pas, duhet edhe me shpreh kundrejt besimtarit tjetër. Kundrejt besimtarit tjetër. Pjesa e dytë e ajetit, kjo do të thot pjesa apo yaquluna, domthon kur ti lutesh me dikan aludon se ti duhet me pas gjuhë të pastër apo. Pjesa e dytë ku aludon se besimtari duhet me pas zemrën e pastër ndaj besimtarit tjetër, është pjesa e ajetit. Pjesa e ajetit yaquluna rabbana wala taj'al fi qulubina ghilla lil ladina amanu. Edhe mos lën zemrën ton asnjë të keqe mos lë në zemrën ton kundrejt besimtarëve. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Mos le kur një fart të keqe në zemrën ton për besimtarët. Do të thot përvet që lutën për besimtarët, i lutën Allahit që edhe me ja bo Allahu zemrat e pastërta kundrejt besimtarëve të tjerë. Jo me ra me fjet edhe me mendu keq për dikan. Jo me ra me fjet edhe me mendu qysh me ja bo nesër ati tjetrit. Qysh më tha. Po me ra me fjet të ja bo halal edhe të thonë o Zot më shiraje. Këto janë dy cilësi të ndërlidhura ngusht me njëra tjetërën, e që s'kanë mundësi mu ndajt kur. Për arsye se atëherë kur ato ndahen, gjithmonë kalzojnë diçka falc. Nëse njeri ka mundësi mu rujt për para dikujt mos mu shpreh në mënyrë të keqe, herë do kur do ka me shfaqë. Nëse e runë me shoqëri, nuk e runë me familje. Nëse e runë gjuhën me familje, nuk e runë me shoqëri. Nëse e runë vetvetën tënde me shoqëri edhe me familje, nuk e runë vetvetën tënde me fëmijët e tu.
nuk e runë vetë vetën tënde me grunë tënde. Dhe thot, pa marë parasysh, ti ki me shfaq nesër vetë vetën tënde, a ki zemrën e pastër edhe gjuhën e pastër për besimtarët, apo jo? Pa marë parasysh, ti a mendon për vllavin tënd keq, edhe aja ke shpreh dikujna të keqen për vllavin tënd, nesë, mon, ajo mbetet në zemrën tënde. Ajo mbetet në zemrën tënde dhe ke me dhonë logari, pa të shimë se për para Allahot. Njoni prej djetarëve të mëdhaj, i cili quhet Ijas ibn Muawija. Ijas ibn Muawija. Jo Ilijas, po Ijas ibn Muawija. Thot se selefët të parët tanë të mirë, apo djetarët, selefët, thot i kanë dalu njerëzit, i kanë dalu njerëzit me cilësi, e kanë dalu njëri tjetrin, e kanë dalu vetë vetën, e kanë dalu shokun e vetë, i kanë dhonë për parësi kur? I kanë dhonë për parësi atëherë kur ata e kanë zemrën e pastër, kur e kanë ditë që zemrë atyre është e pastër, edhe gjuhën atyre është e pastër. Në ditë atë sotit nuk ndodhë kështu. Sot për parësi i jipet ati që fletë ma shumë. Sot për parësi i jipet ati që lëmotit, thjeshtë, ati që shetë palavra shumë. Ndërsa ai që hesht, ai mirët na përgoj. Ati i thonë spodike, edhe ati i thonë që jesh i mbyllt, ati i thonë që spodike me fol, ati i thonë që jesh i ngurt, i ashtu kështu. Këto janë fjalët më të pakta që ka mundësi dikush mi thonë për një vllad vetin, për një pjesëtar të ehlusunetit apo për një pjesëtar besimit islam. Kur don me nënvlerësu dikan apo don me ngrit tjetrin, thotë vallaj ky tjetri spodike me fol. Vallaj ky tjetri ishi ngurt. Vallaj ky tjetri kështu. Pa marr parasysh a kanë me një jetë me nënvlerësu qëllimisht apo edhe jo qëllimisht. Ndërsa selefët, që shtot Ijas ibn Muawija, e përmendëm se selefët e kanë dallu njeriu e mirë edhe i kanë dhënë vlera atëherë kur ai ka qenë me zemër të pastër, edhe kjo pa dyshim se është faqë edhe në gjuhë. Ndërsa me një prej djetarëve tjerë thot, se lefët të t'i kanë vlerësu njerëzit e mirë, thot me zemër të pastër, edhe kush ka bu gjibet mas pakti, apo kush s'ka bu gjibet heq. Kush nuk ka përgoju, i kanë vlerësu njerëzit, kër i kanë pa, a përgojojnë, a s'përgojojnë. Ndërsa sot, shoqëria lidhët me përgojim të muslimantë, e sotit, të këna, e që s'tuk me ndohë. Tek na njerëzit lidhin shoqërinë mes veti, kur përgojon njëri me tjetrin. Kur unë jap lajme për këto, kur unë jap lajme për Abdullahin, kur jap lajme për Muhamedin, kur jap lajme për atë tjetrin e për këtë tjetrin. Përgojim. Këtë dimi çka është përgojimi, apo? Qysh ka thonë pejgamberi alayhisalatu wasalam, dhikruke e hake, ma yekra. Thot, përgojimi është mi a thonë vllavit tënd, ata që kaj e urren mi a thonë. Nuk po thot që e ka apo se ka. Po thot mi a thonë ata që kaj e urren mi a thonë. Shemull, unë i thonë ati vllavit atje, besartit, i thonë që raj që shmu i shtremon, që shë ka vjetët në shtremt. Ky s'ka qef mi a përmenda ta. Allah ja ka kriju, a kështu. Ky s'ka qef mi a përmenda ta. Qka është kjo? Çka është kjo? Çfarë definicioni japni? Përgojim. Përgojim, thjesht përgojim, nuk ka definicion tjetër. Po, na lidhemi shoqëri me njerëzit kur dimi me fol. E çka dimi me fol më shumë ti? Dimi me fol përgojim. Dimi me përgoju. Që kjo është biseda jonë. Përgojimi, pastërtia e zemrës edhe pastërtia e gjuhës mos të ndalmi çfarë roli luajnë. Një ka një rol të madh luajnë si në aspektin e kësaj dunjaje, si në aspektin e ahiretit. Mund tin këtë dunjo kur e ki zemrën e pastër, kur e ki gjuhën e pastër, shpëton këtë botë. Pse? Kur ti e ki zemrën e pastër, nuk mendon keq kur don me u taku me dikan.
rastësisht kur takosh, apo dhe kur dëshiron mu taku me paramendim. Shkoj unë me ndresh një telefon të Ademi, edhe thëm ku ku mos t'i shkon kë, as pëm ku me shku. Mos t'i shkon të kë, po t'ki shëllua i tjetri. Mon, kur ti nuk ki mendim të keq për vllavin tënd, nuk ki me thonë hiqë ku. Po, ki me buzqesh në ftyrën kur ta shkur ta takojsh, edhe nuk ki me i thonë dikujt vallaja i hiqë s'po vyke. Do të tëtë, ti kur të shkojsh këtë dënjo, nuk ndihesh ngusht. Nuk ndihet vetë vetja jo të i ngusht. Ndihesh i hapt. Ki gjoksin e hapt, ki zemrën e hapt, edhe takon njerën pa kur një farë pengese, pa kur një farë të keqe. Edhe, kur ti flet keq për njerëzi, nesër dikush mundet me të ndalë dhe me thonë, vla ke folë për mu, kështu ke thonë për mu ashtu. A e dini që krejt grindjet që lindin, 99% grindjeve të mos marveshjeve tek njerëzit, lindin për shkak të qësaj gjuhës, për shkak të gibetit, për shkak të përgojimit. Kur të eskalon situata, krejt ton për a i ka thonë qështu, a i ka bo qështu. Mirë po, kërkushi nuk mundohet me ndalë, me marë masa parandaluse, edhe me thonë se të ndalë mi problemin e grindjes mes neve. Cilë e problemi i grindjes mes neve është gjuha. Kur ti folë kesh për dikan. Kur ti nuk jenë gjendje, mës me folë. Nëse unë kom folë për ty, kur ti nuk jenë gjendje, mës me më bo halal. Që kjo është? Janë fakte cilat nuk ka nevoj këtu me diskutu shumë. Janë fakte cilat du të me i praktiku, du të me i jetësu. Ndërsa në aspektin e ahiretit, vetë me zemër të pastër, njeri u futet në gjenet. Që shëtë Allahu në Kur'an, illa men et Allah e bi kalbin selim. Kur fletë për ata që e meritojnë shpërblimin e Allahu, thotë illa men et Allah e bi kalbin selim. Nuk e meriton kur kushit shpërblimin e Allahut, përveç nëse ata, përveç ata cilët e kanë zemrën e pastër. Të thotë nuk i mundësi me mri tjetër shpërblim të Allahu. Nuk i mundësi me mri shpërblim të Allahu për deri sa ti nuk i ki zemrën e pastër ndaj besimtarëve tjerë. Edhe pse, prap po flasë, edhe po kundëri përgjigjen vetë vetës teme. Shumë prej njerëzve në kohët e sodit e ndërtojnë imanin e vetë, me paragjykime ndaj tjerëve, edhe e ndërtojnë imanin e vetë kur folin për tjertë. E bojnë pjesë të imanit. Pjesë e imanit është me folë për një njeri. Edhe për me të kalzua jeti pjestare i helusonetit, apo si e, thotë se atia Allahu ja ka thonë qërë sa të ndorë. I ka thonë qërë të djerë, di djallë, kalzaj kush është pjestare i helusonetit, shtiri ti, dajë që të me një dhonë. E kjo s'ka ndodhë. Kjo si ka ndodha pejgamberit alayhisalatu wassalam. Jo ditë munafikat këtë besimtarët i kanë njoft kush janë, gati se. Apo kur kushi nuk ka marr guxim me i thon ti je munafik. Kur kushi nuk ka marr guxim me i thon mos shko te ai sa ai është munafik. Kur kushi hiç. A është kështu? Na tash jemi besimtar pak më të mirë, ha? Për që ato dhe tashtë mund me i dalë edhe me i vlerësu njerëzit edhe me i cilësu edhe me i avdhon vendin e vetë ku ata e meritojnë në iman apo edhe në islam. I avjot një kategori cilat ata i meritojnë. Valaj që kë, pantollet pak spiman sa duhet. Valaj që kë, ka mjekra pak spëndo këtë që shduhet. Shka me bu? Valaj që ta këtheja se që kë spëban. Mirë po, me plot keqardhje, shumë pjestar të helisonetit në bot, sot, qka jo në bot? Kur ti thuisht ti sot qashtu, a i tjep del dhe të kalzon vajzë. Edhe është interesant, krejt ata që miren me cilësimin e të tjerve, ata s'menon që në të bukibet. Ata menojnë që janë të fitu se va. Me në rëndë thënë, dalin të kalzojnë. Vajsë të ka thënë imam në veviju, gibeti lejohet në këtë raste. Që ata e di? Që te me kanë mësu se që kjo është malet. Po i shkret. Kalzon, numërëm një 30 cilësit Allahit. O i ngrat,
numroj një 5-6 emrat pejgamberit a.s. Numroj një 15 sahabe, 20 sahabe. Numroj një 5 sunete veç, asa 3, asa dush që i din me argument. Që kjo sunet është shështu për arsye se pejgamberi a.s. ka thonë shështu. Që ka, s'po du ma shumë. Numroj një 5, nuk mundet mi numru. Problemi është krejt të atat, nuk përdu me në lërësu kërkan. Mirë po realiteti është me po vetën ku jemi. Realiteti jonë është shumë i idhë, vlazni. Problemet që pungesmi me vite e me sheku i mbrapa, nuk është problemi të qafira, sa ta që në të nabo kërgjaneve. Problemi është të na. Se na po mirëmi me punt e të tjerve, ndërsa i kemi ka 5 vjetë, 10 vjetë në islam, edhe nuk jemi në gjendje me imsu 5 vjetë e kuranore shtesë. Nuk dimi. Sa prej vlaznive, janë ata të cilët për 5 vjetë në islam e mësojnë një gjuzë të kuranit. Sa prej neve, janë ata që për 10 vjetë i mësojnë dy gjuzat të kuranit. Allahi nuk i ka thonë pejgamberit a.s. thuj besimtarve, që shkallë të juve në gjennet kanë më konë sa të folni për njerëz. Po ka thonë rëtil o mërë tëbë të ke së pun kujtot hadith i rabesht që që thotë ledzo kuran edhe vendi jotë është në gjennet aty ku ti ki munal të ledzo kuran. E na jemi ketë dikun ka fillimi edhe menon me hi në gjennet bivajri hesab ketë menon me hi në gjennet pa umal logari. A asë njënën për shkaqeve, asë njënën për shkaqeve, që eshtin besimtarin, që eshtin besimtarin, në gjennet, pa dhe në logari nuk e realizomi, heq. Asë njënën për shkaqeve se realizomi. Shka realizomi, realizomi gjibet, përgojim, edhe këta e bomi fise vilila, për hirtë Allahit. Mkate bomi për hirtë Allahit. Edhe për ata tani nuk mumi me inal gjinahet që i bën vetë vetja jote. Për arsye se imani, problemi është e imani, vllazni. Është realitet i hidhur që kur të mahen derset e imanit, njerëzit e hungjin kryt edhe koten. Pse koten? Pse ai shejtani gjithmonë i rrin te kryt, mos më sa. Ka dalë se çdo nuk bën me njoft Zotin tënd. Se ti përderisa nuk e njoft Zotin tënd, nuk i mundsi me qenë devotshëm çështë. E kemi të reguat thonjën e imam Ebu Jusufit, në zonësit e Buhanifës, që shka thonë? Kër i kanë thonë, shkruna një liber për takvallak, për devot shmeri. Ta dimi qysh me qenë njëri majtë devot shumë, qysh me bo vetën matë devot shumë. Shka ju ka thonë, aj? Ka thonë, e kom shkru, e kom kryun, e kom shkru këtë liber. Ka thonë, cili ashtë? Ka thonë, e kom shkru një liber në fekë, dishka. Që ashtë e të fikut? Qysh me marë abdes, qysh mu falë? A për shesha ju ka thonë? Si ka thonë që të shka? Nuk ju ka thonë, këtë nuk shurë ne? Kështë në kështë në librin e tem të fikë këtë shka kom. Që kjo të akvalok? Të akvalok është kur ti mëson edhe praktikon që ta shakë mësu. Që kjo të akvalok? Nuk o të akvalok me fërë njerëzit, ashtë nuk është të akvalok me ditë shka ka thonë filan alimi atja, po filan alimi kom. Kur na kemi probleme themelore, bazike me imonin tonë. Ebu Dujane, është njëni prej sahabeve të pejgamberit a.s. Ka qenë i smut kanë qenë, edhe e kam pa të esil kryt, të po kështu, jo të esil, po të e tund kokën. Edhe i kanë thonë, shka ki, shka pe tund kokën, të mendu se kë po vunë për diçka, i ka me të laj amanet pa e kry, apo i pa morë pa kur të ki njëri në smut, çdo lëvizje që e bën mundosh me pyet që me ta dhon përgjigjen për çka ka nevojë, apo kështu. I kanë thonë çka ki. Ka thonë me dy gjëra jam i kënaqur në jetën time. Me dy gjëra në jetën time jam i kënaqur. Për dy gjëra vetit s'ja boj gajle. Ha? Për dy gjëra ka thonë vetit nuk ja boj gajle. Njëna për tyne kur thot nuk kanë folë. Nuk e kom fol ata që s'm ka interesu mu, ata që s'është për mu. Besarti, ka rapi provimit, ka ngel, ku që s'kis më subre? S'm intereson mu kjo. A është? A s'm intereson mu kjo?
A shumë interesant, thjesht shumë, nuk është çështë që më përket mu. Ebu Dyxhani ka thonë, shprehjet këti loji nuk kom folë, nuk kom mendu për kakan, së më ka interesu. Për deri sa s'ki mundësi me i një mund dikuj, pse me folë? Së është çështje që më përket mu? Që kjo është? Së çështje se nuk më përket mu? Që ta se kum pas problem kur? Se kur s'ju marrë me problemet halku? Që kjo është njana prej silsive, edhe tjetra është, zemra e me ka thonë gjithmonë kone pasër për besimtarët, kur s'ku me nuk jetë. Edhe e dinit sahabiju, cili sahabi ka qenë, i cili ja ka përgëzu pejgamberi a.s. gjennetin, apo? Apo? Pse? I ka thonë t'i kumë dëgju në lanit, sandalet e tua në gjennet. Pse? Pse? Ja ka bo halal kreve. Mun? E ka pas zemrën e pastër. E ka pastru zemrën, nëse ka pas nëj grindje, nëj keq kuptim, me nëj vla, me nëj njeri, me nëj kojshi, kur ka ra me fjet, ja kom bo halal. Omeri i ka shku mbrapa, i ka thonë të këshyri, shka po bon kjo njeri, shka të bo kjo njeri që të bëjë edhe une. Apo? Nuk ka thonë, hajtë bre se edhe unë një maj mirë saj. Hajtë se edhe mu pejgamberi më ka numru pja të në dhejetve, të përgëzume me gjenet. Po i ka brejt, pse kjo të ko ka një, i përgëzum, e në, unë ko ka në prej dhejetve. Ja ka marrë me në që ko ka maj specifikum. Edhe ka ngajt me thonë të këshyri shka po bonaj, të bu në alone si ajtë. Kjo është pastërtia e zemrës që e fut besimtarin në gjenet, edhe përgëzohet besimtarin në gjenet, për deri sa e ka zemrën e pastër. Shka e ndihmon besimtarin që me pas zemrën e pastër edhe gjuhën e pastër? Qëfar hapa du të me marë besimtarin në mënyrë që zemrën e pastër edhe gjuhën e pastër? Zemrën e pastër tham nga zilia, apo? Nga të keqet, nga të menduarit keq për Allahin ton, apo? Nga inati, e të tjera, cilësit këqija që i takojnë veprave të zemrës, apo vepra të fshehta të zemrës. Edhe ato të gjuhës, përgojimi, folja ajo qka është e keqe, ajo qka ty s'të intereson, përgojimi, fyrja, e të gjithë fjallë të kota e krejtë. Për qeshja e krejta. Për i gjonave që i ndihon besimtarit, mas mirë t'i meru i gjuhën, është më këthyte Allahi, azogjer. Qysh më këthyte Allahi? I mjafton besimtarit me dit një vepër cilën Allahu apo pejgamberi a.s. e ka urdhru. Mjafton për besimtarin që mi thonë Allahi ka thonë kështu dhe pejgamberi a.s. ka thonë kështu. I mjafton që kjo. Kur ti e praktikon fjallën e Allahit dhe fjallën e pejgamberit a.s. pa dëshim se suksesi ka me qenë në onën tënde. Dhe thot, në qëtë aspekt, ka më të bo zemra pastër dhe gjumha me qene pastër. Pa dyshim se këto kanë me dhonë rezultat pozitiv të ti. Njopi gjonave është me praktiku mu lidh me Allahin. Ata që ka Allahit urnon me bo, apo të porosit me bo, ose pejgamberi a.s. feja islami që ka e jep, nëse ti praktikon ato, kjo është shërimi më i mirë për gjuhën edhe për zemrën. E dyta, me lutë Allahin Azza wa Xhel që me ta rujt zemrën tënde, me ta pastru zemrën tënde, edhe me ta pastru shpirtin tënde, gjuhën tënde, zemrën edhe gjuhën. Me lutë Allahin. Me lutë Allahin fise bilila, për hirtë Allahot mu lutë. Me thonë, o Zot, pastru ma zemrën edhe gjuhën tënde. Pastroma zemrën edhe gjuhën tem. Çështja e tretë, çka është me rëndësi, me ja bashkangjit që të në dy gjanave, është që besimtari me pa çfarë rezultate pozitive jep zemra e pastër edhe gjuha e pastër. Çfarë rezultate pozitive jep si në aspektin e kësaj dunjaje, si në ato të ahiretit. Edhe të kundërtën, me pa besimtari se çfarë rezultate negative jep reflekton zemra e smut, zemra e keqe, mendimi i keq për tjertë, edhe gjuha e keqe. Qka shkaktojnë? Sin këtë dënjo, sin ahiret.
Çfarë rezultati japin? Si në aspektin pozitiv, si në aspektin negativ. Munal edhe me mendu besim, me pas vakt, mi dhonë vetit kohë me mendu, dhe thonë çfarë rezultati po jep kanë këto dy cilësi të mira. Pejgamberi a.s. në shumë prej haditheve, është lut që Allahum ja pastru zemrën, është lut që Allahum ja përmisu zemrën, edhe mja përmisu gjuhën. Kush? Pejgamberi a.s. i dërguari i Allahit. Apo? Kush i dërguari i Allahit? Kemi shumë prej haditheve, e që një pjesë e madhe i takon haditheve, apo duave, dhikreve, që janë pjesë e dhikreve të mbrëmjes së mëngjesit. Apo? I keni lexuar për kthimet. Krejt, Allahumma gjall, krejt, o Zotim, të lutë Allah që më të përmisu ty. Unë po i përmendi vetëm 2-3 hadithe. Çka thot me një pjesë të hadithit? Allahumma ati nefsi taqwaha, wa zakkiha anta khayru man zakkaha. Allahumma ati nefsi taqwaha. O Zot, bëje zemrën time të devotshme. Wa zakkiha anta khayru man zakkaha. Edhe pastraje zemrën time, nga se ti je më i miri ai i cili pastron zemrat e besimtarve. Ente volijuha, vazhdon duaja. Pjesa tjetër e një hadithi, çka thot? Jarhamukallah. Qysh është lutë pejgamberi a.s.? Allahumme, e'udhu bike min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha. Allahumma inni e'udhu bike min ilmin la yanfa. O Zot, rujum prej dituris e cila nuk ka dobi. A për shef qëfar duaje pejgamberit a.s.? Sa lezatshme, sa e mirë, e pastër. Jo me vrashësi, jo me tufjet. Asë njënën, mesatareshtë. E butë. Allahumme, inni e u dhubi kemi në ilmin la jenfa. O Zotë, rujën prej diturisë e cila nuk ka dobi. O min kalbin la jekhsha. Edhe rujë e zemrën tam, apo për përkëthemi, nasë që shi bjesh që pak ma me jeshu, edhe rujë e zemrën teme që të mos jetë të devotshme. Mos e bon zemrën teme që mos me qene ngurt. Umin kalbin la jakhsha. Edhe bon zemrën, mos e bon zemrën time të til që të mos të friksohet ty. Ha? Mos mu bo zemrë luan kundrejt Allahut. Mu bo krye lart rreth kundrejt Allahut, kundrejt mësimeve të Allahut. Kur ti thuash dikujt kështu ka thonë Allah, me thonë hajtë se edhe këta akum ditë maherët. A kur kushin nuk thotë Allah, që përbleft? Fe dhekir, fe inë dhikratën, fa olë muëmini, përkujtoj besimtarët. Përkujtimi nuk është vetëm me thonë ata shka s'ti se din, po me ta thonë edhe ata shka ti e din, se shpesher njëri haron. Nashta se haron, e kujton, po kur ta thotë dikushin vesh, ndikon. Kjo ka qenë duaja pejgamberit a.s. Allahumma ati nefsi taqwaha, wa zakkiha anta khayru man zakkaha. O Zot, bëne më bëj mua të devotshëm, bëj zemrën time të devotshëm. Wa zakkiha, pastroje shpirtin tim apo zemrën time, nga se ti je më i miri ai i cili pastron zemrat. Pjesa tjetër tham është Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha. Allah, o Zot, un ty të lutem ty, e'udhu bika min ilmin la yanfa, nga dituria që e cila nuk ka dobi, apo wa min qalbin la yakhsha, edhe prej zemrës e cila nuk të friksohet ty, nuk ka frikë ndaj teje. Pjesa tjetër e një hadithit të cilin e transmeton Enes radiallahu anhu, shka thot Allahumma ati ya muqallib al-qulub, ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. Apo? Po. Ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. O ti ndryshues i zemrave. Apo? Thabbit qalbi ala dinik. Çka? Bëje zemrën time, apo më bëj mua, qysh?
të qëndrueshëm në fe, ndaj mësimeve të fesë. Bëj mua të qëndrueshëm në praktikimin e mësimeve të fesë. Që të janë kuptimet e duas? Të janë kuptimet e duas? Është obligim për çdo besimtar që të mundohet me pastru zemrën e vetë, të mundohet me pastru gjuhën e vetë, edhe me pengu vetë vetën, me pengu vetë vetën në mënyrë që mos me ra prej e dëshirave të epsheve ti, mos me ra prej e epsheve ti, apo edhe e cytjeve të shejtanit. Sepse e keqja, cilën njeriu e vepron, vjen si shkak i dy gjanave, apo si shkak i tërheqjeve të epshit, tepshit vetë, si shkak i tërheqjeve, i tërheqjes të tekeve dveta, apo të lidhë prej harameve, bidateve dhe krejta, ose si shkak i, edhe pse këto kanë ndërlidhje njëna me tjetërën, edhe si shkak i cytjeve të shejtanit. Këto të parën njeriu ka mundësi me përmisu, kur bëhet burr i mirë, kur e përmison imanin e vetë, me këto që i cekëm edhe që si kemi cekëna. Po kja tjetëra me urujt prej shejtanit, do të me vepru. Pa tjetër do të me vepru, do të me ditë mënyrë që më umbrojt edhe prej shejtanit. Thot një prej haditheve të pejgamberit a.s. e cila është pjesë e dhikreve të mbrëmjes së mëngjesit. Edhe 5 minuta vazhdim edhe inshallah e ndërpremi. Çka thot pejgamberi a.s. Jo, e transmeton Ebu Hurajra. Ebu Hurajra, qëre, kanë qenë sahabët me zveti. Si ja ka një, pse ka thonë, une pe transmitoj që besarti ka bo kështu. Jo, për me e livdu, as për me e përqesh, po për me e tregu një realitet që besarti ka bo të tjertë. Nuk e kam shef, nuk ka thonë, ka thonë pejgamberi a.s. Po thot, Ebu Hurajra thot, e kom dëgju Ebu Bekrin, të pyt pejgamberin a.s. A për shef, sahabja, për shok të vetë, një shok së kam pas, nuk kam pas prejke me zveti. Ka thonë, e kom, na që shtomi, e kom një njonin, ka shtonë njonin, than filan një hoqë, tha, pse këtë kemi me iniciale, se gjithmon kemi prejke nda njëri tjetrit. Apo pse ka udhoj. Thot, e kom dëgju Ebu Hurajra, Ebu Bekrin, tu e vetë pejgamberin a.s. Tu i thonë, oj dërguar i Allahut, mësëm diçka, në mënyrë që të lutë na une të Allahi, kur të bime flekë, kur të qohëna prej gjumit. Thjesht, oj dërguar i Allahut, mësëm mua diçka, me të cilën unë do të lusë Allahun për para se me fjetë edhe para se të zgjohën, edhe masit zgjohën. Pejgamberi a.s. i ka thonë, krejtë dini, ata që, thojnë, ata që e kanë mbrojnë e muslimonit e lezojnë, ata që se kanë edhe e din doat përmensh, e din krejtë. Unë e përrezojnë mënyrë që me përkry pjesë për prej se për më habitë. Cërë është duaja gjatë? Allahumma alim el ghajbi wa shahadeti. Ha? Pastaj? Fatira samawati wal ard. Allahumma alim el ghajbi wa shahadeti. O zëtë, zëtë im, Allahu im, alim el ghajbi wa shahadeti. Je i ditur ndaj asaj që është e dukshme dhe e padukshme, apo? Asaj që është e fshehtë edhe jo e fshehtë. Mos mëroni që fshehme diçka prej Allahut. Pse Allahu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë, dënohet të shfaqen edhe të pafshehtën. Edhe ato që shfaqet. Fatira samawati wal ard. Ai i cili e ka kriju çdo sen që është në qiell edhe në tokë, edhe vetë qiellin edhe tokën. Që kjo është Zoti. Rabb kulli shay'in wa malikuhu. Është Zot i çdo gjëje, që kjo Allahu është Zot i çdo gjëje. Wa malikuhu, edhe është mbizotrues, sunduas i çdo gjëje. Mund kur gjas ka mundësi me ndodh pa ndihmën, pa lejen, pa dijen e Allahut. Krejt këto janë pasi që Allahu është sunduas i çdo gjëje. Ashhadu an la ilaha illa ant. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Kuptohet që meriton të adhurohet apo? Mirë po, përkthehet, s'po foli për kuptimin, po folim për përkthimin. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut.
Euzu bike min shërri ma sanat. Tashtë këtu fillon duaja. Euzu bike min shërri ma sanat. Jo. Euzu bike min shërri nefsi. Së më përzime dua të tërë. Euzu bike min shërri nefsi. Wa min shërri shëjtani wa shirkihi. Vazhdon pjesa hadithit, thot, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurruhu ila muslim. Po vazhdojmë pjesën e parë. E'udhu bike min sharri nafsi. Kërkoj mbrojtje nga ti o Zot, kërkoj nga ti që të më mbrosh mua min sharri ma sanat. Prej të këqijave të cilat un i bëj. A pse çfarë duaje? O Zot, rujum prej të këqijave që un i bëj. A është kështu? Do më thonë, kur unë e du me bo diçka, o Zot, rujum që mos t'i bëj vetit kesh. A që shto? Kur unë e veproj diçka, o Zot, rujum që ti mos i bëj vetit kesh. Po thot, e udhë bi kemi në shërri nefsi, prej të këqijave dhe pravet mija, e udhë bi kemi në shërri nefsi, vo min shërri shëjtani vo shirki, edhe prej të këqijave të shëjtanit, edhe prej të këqijave të shëjtanit. Pastaj vazhdojnë hadithi, pjesë në rivaje tjetër thot, wa an shtes, wa an aqtarifa ala nafsi su'an. O Zot, më mbroj që të mos i bëj dëm keq vetvetes, se e përzita me pjesën e parë. O Zot, mruaj mua që të mos i bëj dëm vetvetes teme. Au ajurruhu ila muslim. Edhe të mos i bëj dëm askujt prej besimtarëve. Domethën, po bën dua që zemra jote më qenë e pastër. Apo? Edhe me qenë vepra jote mos me dëmtu as vetë vetën tënde e as vllahun tënd besimtar. Për arsye se kur ti bën keq, ose ki me dëmtu vetë vetën, ose ki me dëmtu tjetrin. Ki me dëmtu besimtarin, ki me dëmtu muslimanin. Prandaj, kur ti nuk i bën dobi besimtarit, ki me i bën keq. Edhe këta do të me marrë vesh besimtarit. Kur ti nuk i bën vetë vetës tënde mirë, ose dikujt mirë, me qatë veprim, ki me i bo dikujt dom, ki me i bo keq. E lutë në Allahun Azza wa Jalla që mos me i bo as vetë vetës t'ju keq, e as të tjerve. Lutë në Allahun që me na vëzu neve edhe juve, po sa qërësht në kryurin e veprave të mira gjatë muaj i cili po na pret. Muaj i cili pa dyshim se ka me qenë vlazni një prej gjanave shumë të mëdha ku besimtari apo na, posa që është në këtë vend, kemi mundësi me shty apo me plotësu imanin ton me punë të mira. Kemi mundësi mos me mendu keq për njerëz. Na u kanë hapë rrugët, elhamdulillah, kaq sa kanë hapë. Qysh ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në një pjesë të hadithit, wa anna an-nasra ma'a at-tamkin. Qoftë dijeni se fitoria vjen me wana nasra ma sabri. Dijeni se fitoria vjen me durimin kur ju bëni durim, sabër. A është kështu? Fitoria, ndihma e Allahut ndaj jush vjen atëherë kur ju jeni durimtar. Prandaj nuk kemi këtu diçka magjike që veç me prek mu bo, por na duhet me derdh njerëz, duhet me mundu shumë mënyrë që me arrit diçka. Edhe atëherë kur të mundohemi, nëse Allahu nuk na jep sukses, nuk duhet mu brengos. Për çka Allahu s'po na jep sukses? Ne duhet mu brengos çka po vepromi, e jo për suksesin. Përse? Për suksesin kujdeset Allahi. Ndërsa për veprën duhet mu kujdes na. Prandaj, njeri kur nuk e arrit një diçka të caktuar, mos dalim pi binarve. Po duhet me u qetësu, edhe me thjesht, më u bo sa ma i thjesht, më u bo ma i qet, me përgadit vetë vetën për këtë muaj të Ramazanit, elhamdulillah, muaj me bo dhe namazin e natës ma mirë sa herave tjera, kur numri i jonë shtohet, kur ju numri i kësaj pjesës onë shtohet, pa dyshim se na kemi mundësi nesër me e bo edhe namazin e natës aty ku na kemi qef. A është kështu vëzni? Elhamdulillah, rabbil alemin, wa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain.